Te trașul duche de joaiu, respiri de fără pe lume, e sigur unde verte de sine fială. O Cristi rândice ufanese, mendrici-o de vot în la bine ti. Iordan curta găzdoe se o dos, Paia e primitul sfat, pe plării primit pe-așa mor. Iordan corta găzdoe se ozot, Paia e primitul faci, Cezării primită desmonte, Bine tite dasul duche tăciuaitor, Deci pirtină fornă pe lume, E singur ode vărtetă sine fială. Thank you.
can see you are so delimited. I nderuar kryetari i bashkisë së Veratit, Zoti Elvin Demo, të gjithë pjesëmarrësit në këtë shërbes, në këtë ceremoni, e cila në fakt përbën një traditë shumë të veçantë të qytetit tonë të Veratit. Ardhja juaj, Zoti President, sot në këtë ditë, përkon edhe me një jubile, sepse sot është 30 vjetori i kësaj feste, mbas një mbyllje të gjatë të kishave tona në periudhën komuniste, në këtë periudhë të errës, ku njerëzit ishin të dënuar për të besuar në Perëndin. Në 12 vjetor të vitit 1990, populli guximtar i Veratit hapi pikërisht këtë kishë, kishën e Shën Svilidonit, dhe në 6 janar 1991, pikërisht 30 vite më parë, u krye dhe u ribë kjo ceremoni shumë e bukur, e cila ka qenë traditë shekullore, ku kryqi hidhet në urën e vjetër të Gurisës, edhe pejsazhi panoramik që ka ajo urë e bën këtë fest edhe këtë ceremoni shumë të veçantë, jo vetëm për qytetin tonë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe me gjërë. Kam që ishte shumë i vështirë dhe uroj dhe i lutemi Zotit që Perëndia ta ndriçojë vitin e ri, të na japi më shumë dritë në jetën tonë, të na mbrojë nga sëmundja, nga pandemia, e cila ka bërë që shumë njerëz të vuajnë të humbasin jetën, të jenë në stres, të jenë në frikë. Lutemi dhe uroj që Perëndia pikërisht na japi këtë siguri. Liturgjitë e para, pikërisht në kishën e Shën Svilidonit, ku nuk ishte karrige, nuk ishte asnjë gjë. Është viti 1991. Dhe Advangjeli ka qenë i pari i cili kreu shërbesën Advangjel Xhoxhe Frikti i parë, i cili mbijetoi periudhën komuniste. Dhe janë hapat e para të vitit 1991 të kishës sonë. 30 vjetori. Do të falte. Jam për mua, jam për ju. Jesus Christ.